Parada Shqiptare e vitit 2022 do t'i dedikohet Dibrës. Faleminderit ambasadori shqiptar në Kombet e Bashkuara zot Ferit Hoxha që mundsoi ambientet e ambasadës shqiptare për takim. Çdo vit organizata Rrënjët Shqiptare ja dedikon paradën një kauze krahinë të Shqipërisë etnike. Në mbledhje u diskutuan disa fakte dhe u shpalosën rregullat e reja për pjesëmarrjen në paradë. Vitet e kaluara organizatat me pjesëmarrje më të gjatë në paradë kanë pasur siguruar vendin e tyre në renditjen e paradës. Si vjet rregullat të ndryshuan dhe renditja do të bëhet sipas organizatës grupit që bën performancën më të mirë dhe më të bukur në paradë. Tre vitet e fundit shoqata detare Dibra është votuar se shoqata më organizuar dhe më profesionale në pjesëmarrje në paradën shqiptare. Morën pjesë shoqatat Fetarpan Shqiptare Vata, shoqata Dibra, shoqata Kraja Ulqini, grupi Rosafati, shkolla Mëso Shqip, Albanian American Pharmacist Association, Albanian American Law Enforcement Association, Albanian American Culture Center në New Jersey dhe Albanian Roots at St. Francis College. Bordi drejtues i paradës shqiptare i bën pje ftesë artistëve, sportistëve dhe personazheve shqiptar që dëshirojnë të bashkohen paradës shqiptare që të jenë të pranishëm.